Çdo gjë që e pati brenda, ja dëmtoj uje. Mërtezani Meri nga fshati Kuk i Dragashit, thotë se niveli ujit nga përmbytjet e sëmërkurës, brenda shtëpis i shkoj rreth 2 metra. Brenda dhomave ta shko shumë balt dhe hyrja brenda po bëhet më vështirësi. I Meri thotë se shqetësimin më të madh në ato momente e kishte nxirrjen e fëmijëve dhe bashkëshortës që ishin brenda. Fëmijët i kisha nëllë, ata normal bërticin, friga ato senet, i zbritëm ata me shkallë diqysh. Ta shkallë i ti është se ku do të qëndrojnë? Po, na me qëndru në përshpijat hujavë, po duhet me rinovu pa tjetër, na së mujmë me jetu e një avë, së mujmë me jetu e me mujtë tjetër. Shtëpia ju bëhe pabanueshme edhe Vesel Avdullahut. Me ujë ishë sanë që s'punalke, me ujë s'kisha i gare, me ujë... Që, vetë peshin edhe vetë, ujë, së di qka të, këtë lumi, këtë reka u konqët. Nga presjoni ujit, Hans Ymerit ju thyen gjamat e bodrumit dhe ju dëmtuan shumë pajisje. Merëzimin e ati mulit që e ka rdu uji, e ka thyë qatë dritaren e bodrumit poshtë. Edhe ka hi uji më të madhe, edhe uji është hala 1 metre e kusur, është hala në bodrum. Dëmet të mëdha të shkaktuara nga rreshjet, nga afër erdhi për t'i parë edhe kryeministri Albin Kurti, i cili tha se është fat që nuk ka të vdekur, e për dëme materiale tha se qeveria do t'ju dalë në ndihmë. Në këtë fatkeqësi pra kemi pasur fat që nuk ka vdekur askush, e tash me komisionin vlerësues duhet të shohim se sa mund të ndihmojmë, çka të riparojmë e rindërtojmë, sepse dëmet janë të mëdha. Kryetari komunës tha se një gjë e tillë nuk ishte mundur të parandalohet, por pati kritika edhe për banorët e këtij fshati. Banorët ankohen, po edhe na i kemi ankesat tona, na lumet do të më majt vet, do të më majt pastër, mos më gjujt hedhoninat, betoninat. Vlera e dëmeve të shkaktuara të mërkurën pritet të kuptohet pas vlerësimeve të komisionit përkatës që u themeluan nga komuna.